Përshëndetje, dita e sot me ka sjell një rënje të lehtë të temperaturave të ajrit, ku vlerat minimale në qytetet e zonave malore kanë regjistruar 11 gradë Celsius, ndërsa në orët e mesditës pritet që maksimumet në urtësirën perëndimore të regjistrojnë 32 gradë Celsius. Duke filluar nga dita e martë dhe në vijim pritet që vendi ynë të përfshihet nga masa ajrore të nxehta, të cilat do të sjellin temperatura shumë të larta për muajin në cilin ne ndodhemi, parashikohet që maksimumet në vendin tonë do ngjiten edhe në 38 gradë Celsius. Në qarkun e Elbasanit dhe Beratit gjatë kësaj jave, po ashtu dhe vlerat minimale pritet të kenë rritje të ndjeshme të tyre, duke bërë që në zonat malore të ngjiten në 14 apo 15 gradë Celsius në orët e para të mëngjesit. Për sa i përket kushteve atmosferike, parashikohet që të kemi dominim të këtjellimeve, por her pas herë do të kemi kalime të pakta të vrapsirave në orët e pas ditës dhe mbrëmjes, duke krijuar kështu dhe mundësira për heqje të pakta dhe të izoluara shiu në zonat malore. Për sa i përket vendeve të rajonit, Kosova dhe Maqedonia e Veriut gjatë kësaj jave do të kenë rritje të ndjeshme të temperaturave të ajrit si pasoj e kësaj vale të nxehtë që pritet të preki rajonin e Ballkanit, duke bërë që maksimumet të Kosovë të ngjiten edhe në 31 gradë Celsius, ndërsa në Maqedoninë e Veriut parashikohet që temperaturat e ajrit në orët e mesditës të ngjiten edhe në 33 gradë Celsius pas ditës së martë. Për sa i përket kushteve atmosferike, do të kemi këtjellime dhe arterime vrapsirash, të cilat do të krijojnë mundësira për heqje të pakta dhe të izoluara shiu, kryesisht këto do të jenë të dukshme në pjesën e dytë të javës.